Mirë, është momenti për të loguar, pikërisht me pjesën e dytë të emisionit Login, dhe në fakt kemi parë një pjesë të parë kryesisht të lidhur me showbizin dhe jo vetëm me këngët më të reja, por jo vetëm. Gjithashtu është momenti për t'ju ftuar të logoheni tani me pjesën e dytë që është Login personazh dhe sot nuk kemi një por dy të tillë. Është momenti për t'ju ftuar ti shikoni se kush janë këta personazhe që na vijnë pikërisht nëpërmjet insertit prezantues. Do jetë një, por do jenë dy të tjilë personajët e ditës në Login. Ata vinë nga një sport te për i veçantë për Shkodrën dhe Shqipërinë si që është bodybuilding. Alfred Pashuku është sportisti i cili po përgatitet për të garuar në kompeticionin ndërkombëtare të këtij sporti. Ai ka lindur në Shkodër dhe është 19 vjeç dhe ka rreth 2 vite që stërvitet dhe angazhohet në sportin e bodybuilding. Gjatë kësaj periudhe, ai ka arritur të zërë vendin e parë në kategorinë men fizik dhe nën kampion në kategorinë bodybuilding në 23 vjeç. Ndërkohë, ai po stërvitet nga një trajner që sportin e bodybuilding e ka një dëshuri më vete dhe bëhet fjalë për shkodranin tjetër Elvis Kapia, 25 vjeç, i diplomuar në Fakultetin Ekonomik në Universitetin e Shkodrës, Luigi Kurakuçi, ku vlen të përmendet se Elvisi është një trajner dhe instruktor prej 8 vitesh, duke përgatitur shumë të rinj të qytetit. Një nga aftësitë e Elvisit janë gjuhët e huaja, por për më tepër ndiqni bisedën me ta në studion e Loginit. Elvis Kapia dhe Alfred Pashuku janë pikërisht dy bodybuildera tanë që i kemi personajët e ditës në Login. Duhet i përshëndes, mirë se vini. Përshëndetje, Mario. Në fakt, pyetja e parë është pse me bodybuilding, duke qenë se është një sport jo shumë i njohur dhe jo shumë praktik në vendin tonë, në Shkodër nuk po them, sepse në Shkodër nuk është fare pothuajse, po edhe në Shqipëri nuk është një sport i njohur. Pse jeni kaq të vendosur për të marrë me një sport që nuk është se ka shumë popullsi, trafik? Është vërtet që nuk ka shumë popullsi, por është çështje pasioni, e di. Si në rritën të veshli, duke parë një futbolist do e ka një idol, do bëhen si ai. Ne kemi parë builderet që në veshje, që në magazina. A ishte një dashuri e njëtuar nga dikush tjetër për të parë bodybuilder? Si dim di ky pasion, do të thonë? Po, gjithmonë është ashtu bodybuilder. Gjithmonë është ashtu, po ta shikosh në tërësi në gjithë builderet në botë kanë si rezembël, ka një pikpamje, një familjar tyre ose një shok, një mik. Gjithë, për shembull, Kevin LeBron ka pasur vllain e vet, vllain e madh builder, por ai që ka ecur më shumë është vllai i vogël normal. E ashtu edhe unë kam pasur vllain e madh dhe nga vllai i madh. Pa është injektuar kjo dashuri për këtë lloj sporti. A është një sport, është luftarak siç duket edhe në trupin, fizikun që krijojnë në përgjithësi bodybuilderët? Më luftarak që mund të ekzistojë. Çdo gjë është më lufta me veten. Alfred, sa luftarak je ti? Jam luftarak përderisa kërkoj. Dhe ndaj kuj lufton? Ndaj vetit tim. Lufton me veten? Kështu mund ta quajmë. Pasi bodybuilding është një sport i cili kërkon shumë disiplinë, edhe disiplina është pak e vështirë më mojtë. Çdo të thotë, do të thotë që është një sfidë e madhe që ende s'e ke fituar me veten tënde? Jo, kena fituar përderisa jam shpallur dhe kam qenë. Po, që gjithë dhe kemi edhe kupa këtu, kemi edhe diploma, kupa, do me thënë, organizojnë kampionatet, po, si, të regullta, janë komptare, apo ndërkomptare? Marë komptare, ka, po, ka alëm komptare, po, që ne kemi marë pjesë në marë komptare, ku është pallur dhe kampion në marë komptare. Po, nga ku vinë bodybuilderat më të mirë, nga cili qyteti Shqipërisë? Tirana, po, e po, kam përshtypjen, sepse është vëndi që prodhonë në tepër? Durrësi, Firi, Vlora, nga Lushnja, Berati ka pasur prurje këtë vit. Nga në 2015 nga pas Saranda shumë prurje. Nga Shkodra janë të pakët? Vetëm ne jemi. Dhe si ndiheni? Sepse sigurisht jeni edhe të privilegjuar në këtë rast. Po, të privilegjuar. Unë personalisht dhe kam pasur sportista që kanë qenë nga Shkodra, i kam ndihmuar shumë se kam pasur qefti i tjenë dhe Shkodra të përfaqësojnë qytetin tonë. Si janë bodybuilderat në përgjithësi në vëmendjen e publikut? A marrin shumë vëmendje? Domethënë sigurisht unë mund ta kuptoj fare qartë që një bodybuilder nuk mund të jetë si një futbollist që ka vëmendjen e shumë personave, mediave, gjëra të tilla. Po një bodybuilder në përgjithësi në Shqipëri, a ka vëmendje për shembull femrat? Po për femra është po them për popularitet e për vëmendje më shumë kanë bodybuilderat se çdo njeri tjetër. Vërtet? Domethënë ti për ahel, po është të gjithat për shikim që njështë për futbolistët. Êshtë impakti i parë, sa shikon një... Të shkon së një vetë, kupëna, ja. E shikon një trupë... A vindjë ndjekin femrat në sërvidje jo, po në garat pak tënë? Po si, ka shumë, ka shumë. Ka pasur si mirë, ka pasur në mërë për paskin. Janë femra që e dashurin sportin, për shumë. Janë bodybuilder vetë? Janë spektatorë, ka dhe bodybuilding. Dhe kompeticionin dhe fitnessit.
Si mjet kemi dhe ne një vajzë, kam unë një vajzë që po e trajnoj për në fitness kurs. Që është nga Shkodra? Po, nga Shkodra. Dhe që po trajnohet për të qenë një bodybuilder? Në fitness, në kategorinë fitness. Si funksionon? Ka kategori të ndryshme? Kategori fitness, po. Builder janë më të avancuara me muskujt, kurse ata janë më pamje më elegante. Është një fazë e parë pra më elementare, po thejme? Është tjetër kompeticion, është tjetër kategori. Paga gjasa të shojnë ne këtë vajzën nga Shkodra me trup të formuar si një bodybuilder e vërtet? Po si, shumë shpejt dhe të shikoni e... Dhe ta kemi edhe këtu shperson. Oke, absolutisht, dhe të ishte knetësi në fakt. Alfred, sa motivohesh kur ke një femër që të shikoj? Motivohen? Apo jo dhe shumë? E ke mëndje më tepër të ka jo femëra dhe jo të ekstervida për shëmbull? A ndodhe dhe këshu? Se pas taj do nga thot përgjigjen e vërtet e mbisi, po? Unë duha të di fillimisht nga ti. Primuar është të vitë gjithmonë, por ku kena se gjatë ushtrimeve kohë pak pushim, lukën. Edhe gjatë pushimin dhe mund të hedhe në shikim femrave. Edvis, me të vërdet e ka Alfred, primar e ka vërdet stërvida, po femra? Po, absolutisht. Ja rëndem pak mundja. Absolutisht. Jo, kur shkojmë për stërvidja, vetëm stërvidja bëhet asë gjë tjetër. Asë një muat bëhet asë gjë. Vërdet, sa e rigoros je me Alfredin dhe me personet tjerë që stërvid? Sa i rret je në përgjësi? Shumë. Në trajnim? Shumë, se duhet... Që të pot shumë, do me thënë, që farë regullë është ka Alfredi që nuk mund t'i shkeli, sepse është një vize kuqë aty? Cilat janë këto regullat, të parime që nuk mund t'i shkeli asë një herë? Ti jetë vonë, përshem, ose të mungoj, e kjo që është absolutja, të mungoj. Nuk i lejojë të mungoj, edhe për të jetë me gripë. Jo, së mungon kur. Oke, është ti përjashtu është gripë i të kërë Alfredi. Vonesat, në dieta, ushimet e marë. Një marë sportistat gjithmonë në telefon se duhet. A lejohet të chatojme ndo një vajz gjatë kohës që... Jo, në përbën stërvitje, jo. Ka kohën, gjithë kohën tjetër e ka për... Për atë kohën. Dhe në fakt, sa kohë të merë stërvitje, Alfred? Varet edhe tek qëllimit me fjallë. Që si jemi përgora, mund stërvitna edhe 3 herë në ditë me fjallë. 3 herë në ditë nga sa kohë? Sa mund shkojnë nga një orë gjysë në dy varës asë në... Që do thot nga 6 orë në ditë servitje? 5 orë, 6 orë. Varët edhe nga pisa trupi që servit. Se ka këmbë të hanë një 2 orë servitje. Ku punojnë më devër? Në cilët pjesë të trupin? Në këmbë. Shë muskët të pjesa e këmbëve. Por është pak më vështirë kam bështypin, në pjesa këmbëve? Më vështirë për të bërë... Shumë sportista edhe nuk i preferojnë një stërvit kompt i nëshkallojnë. Ka shumë mund. Ka shumë mund. Dhe pikërisht kjo është edhe tendenza në përgjësi, kur bëhet fitness, shohim njërës të palestrurit e pjesa sipërme dhe në pashvilluar pjeset e këmbëve që të pashvilluar. Në fitness po të shikosh gjithë i kanë këmbë dhe mulluar. Për është e me Alfredin që ka pasur pantone shkurta që ti duken dhe këmbët, pasi ka pasur në dy kategori, dhe në fitness dhe në builder. Dhe ka qenë para, këmbët i ka pasur opcionin më të fort. Alfred, në fakt, se i vendosër je për të vazhduar këtë sport, duke qenë se ka vështirësit e veta? Të vështirësi janë ato pjesë me fjallë që shtynë dhe ma tepër, për me sfidu veten. Qa do të thotë? Cilat janë këto vështirësi që t'i njohim edhe ne që nuk marim shumë vesht nga bodybuilding? Atëherë, vullneti... Vullneti i heku që është sigurisht gjë kryesore dhe që shpenzime ka... Ka shumë shpenzime, po të shikosh ne kemi pasur... Po ju shpërblehen, kam përshtypje, fitoni gjitha to miliona tani, pasi fitoni trofeu, po nuk ndolë shumë. Nuk ndolë shumë në Shqipëri, vërdet, pra, i kampion, po nuk fitoni gjë. Nuk fitoni vetëm përfaqësim një farë, një atë përfaqësimi një zonë. Përfaqësim vend, një atë kupë, një medalje... A dërësini të vendosë Po t'i hymë si që kemi vendosur në dhe Alfredi, se jemi në negociata me një kompani në Bulgari dhe në Hungari, që shpejt do t'jemi pjesë marës atje dhe do... Po thoni që ju do t'lergoheni nga Shqipëria dhe do t'përfetsoni një flamur tjetër ndoshta? Ndoshta, është ka shumë mundësi. Se kjo është një lajmë shumë rëndësi që në fakt, është një vendimare që... Jemi në negociata, po ka shumë mundësi që është një ardhme shpejt do t'ashtu. Me shumë mundësi në gare shqiptare zona shikojnë me. Tani kjo është një lajmë i keqë për ne, për herëzërte, një lajmë shumë i mirë për ju, po gjithësi, pëse kjo vendimari, po themi? Pasi atje kemi gjetur sponsora. Dhe këtu kemi tentuar të gjeni... Po, kemi tentuar dhe këtu, nga kanë miratuar,
kemi folur, kemi na kanë miratuar për shpenzime që janë ndashur, na kanë thënë që okay, dakord, pastaj kur ka ardhur jo nuk janë gati, jo vonesa, jo gjëra me pagesa, dhe ne na duan se s'bën, e kupton se sporti vazhdon. Shumë vështirësi, domethënë, kanë sport. Kemi pasur një donacion nga një mik i joni në Gjermani, Prince Fermier Bovametu, ai na ka ndihmuar her pas here. Mirë, unë dua të di pak si jeni njohur ju të dy me njëri tjetrin. Jemi njoftë në palestrë, rastësisht. Më rëkuara njësha Elvisin, si vetëm si shqipon. I kishe të gjuar e emrin? Po. Edhe vendosa ti kontaktoj, edhe u bëm shumë mish. Qa e që i shkruove? Po takuam... Amo ishte në takim... Personalisht, personal. Nga një miki uni. I përbashkë. E përshnesim, Armandin. Që i tha Elvisit? Elvisi sigurisht me trupin e vetë është evident që e ka krijuar një fizik të mirë dhe kam përshtyrë ishte gjëja parë që të tërhoqe që të rënë sy? Po. Edhe ti dojnë të bëjë një trup si Elvisi? Po, në është edhe më të malë. Edhe më shumë, sigurisht. Gjithmonë duhet të këllumë të rënjërin. Dhe nuk është e pakët kjo situatë ku ka ndodhur edhe herë të tjera në fakt. Po, pasaj si ishte gatishmëria e Elvisit? Duhet të di pikërisht nga Fredi. Duke qenë se Elvisi është një djalë i cili ka dëshirë me punu për këtë sport. Më tha, me mirëpriti. Po, me mirëpriti, më tha, fill po dhe kena vazhdu që isha ditë, madje. A ka ndodhur zënë ka Elvis mes ju të dyve? Ose mes të jetë dhe sportistëve të tjerë? Kam pasur shumë sportista. Sepse dashi pa dashi duke qenë meshkuj tani, sigurisht ka dhe momente tensioni. Po, është e vërtet, po, zënkat mes me dhe sportista vejan gjithmonë për anashkalimin e djedave, ose oraret në stërvitje, mos disiplinën. Tentojnë t'i fyje në regjimet, gjërat të tjela. Po, nuk janë strikt, mendojnë, nuk e kanë bindjen që do i vënë ti sportin në 100%. Kër e kam takuar Alfredin, ja saja spjegova se si janë ritualet, djeta, gjërat, fjom ka thënë, I bëj gjitha. E kam parë aty se kjo e ka ndër këtë punë dhe vetëm nga dëshira e ti, që atë ditë vazhduam bashkë. Sa e shenjtë, është nata për para garës, po themi. Sa duhet majtër regjimi, ku konsiston, lejohet të kryet marrëdhënie seksuale për para garave, apo është që motivuese dhe kjo si në futbol, se unë duhet të alion me futbolin, tani duke qënë se kemi më shumë informacion aty. Juve ju lejohet të kryeni marrëdhënie seksuale për para një gare? Në lejohet, po. Nuk është se ju pëngon, dhe ti vetë si trajner e Elvis nuk i thua sportisti nuk është kryeni marrëdhënie seksuale, sepse është i lirë të bëjë këtë gjë, nuk e lotë, dhe më thëmë. Si është pra nata për para gare, që duhet të kemi për arsyrë, dhe më thëmë? Ne vetëm që duhet të dinë ne për ju? Konsumimi ujt është sa maj vogël, thamje të shujmë ne. Lëkurën, hidratojmë. Hidratojmë ujnë, të nëzirim ujnë jashtë. Dhe hidratojmë. Po mirë, ne shojmë bodybuilderat në përgjësi të shkëqejnë në trupin e tyre. Qa është kjo gjë? Është ndo një dojtë truku që ata vendosin vitë shka për para se të darin në shëndritë shumë shumë? Janë krema shumë të kushtu shumë. Qa do të thotë? Nuk gjëndë në Shqipëri? Jo, kërësisht janë prodhimit Amerikan, po janë shumë shtirë ti, po se do është ti të shtishtë ndorë. Dhe ku konsistojmë të krema, janë edhe për shëndetin, apo janë thjeshtë të anësizit? Po të shikosh për majtë, janë shkret, jo, vetëm për aparencë. Nuk është se ka ndo një vlerë, diçka më tepër. Nuk, vetëm, ato janë kret me për majtë i bimore. Dhe nuk është... Dhe janë në gjyra, vetëm në gjyra gjyra janë, gold, dhe bronze. Mirë, ne do të shohim pak më vonë, ju mos u largoni, sepse sigurisht ne kemi menduar që Alfredin të zhveshim, ju të tërë, do të zhveshim të tërin, por vetëm pjesën lartë do të ekspozojmë, dhe do tjetë pikërisht trajneri që do të tregoj diçka më tepër, por kjo të ndohë pak më vonë, duke qënë se sigurisht unë duhet të vazhdoj të për pak bisedën për parë se të kalim të rubrika tona të përhershme. Si është jeta një bodybuilder në Shkodër? Alfred, në përgjësi, si ndërton ditën tënde përveç kësaj stërvitjes? Qa bënë në jetën e përdiqme? Studion? Po, studion jam për juridik në viti parë. Pse zgjodhe juridikun? Po, më landen shumë variante edhe në Tiran, por më ndova që të më afrë familjes, më amin në Shkodër. Nuk e ke mënduar si njëherë largimin drejtë Tiranës? Jo, si një fund që të ofrën diçka më tepër? Jam amin në Shkodër,
kanë se këto lënjë, ta kena shoqëni më tepër. Ama për ta lënë do ta lësh Shqipërinë fare, do të mendosh për një shtet tjetër, kështu që ke vendosur të bësh një hap akoma për një flamur tjetër. Për një flamur tjetër. Mirë, unë dua të di pak a shumë Elvisi vetë sa kujdeset për veten e tij për të mbajtur trupin në formë. Shumë. Shumë, shumë fitness, kam përshtypje. Shumë fitness në dietë gjatë gjithë kohës. Ku përqendrohesh me tek lloji ushtrime? Çfarë ushtrime bën? Të gjitha, nuk kanë ashkale asgjë. Në muskujt më të vegjël kam qejf të trajnoj. Po me ushqimin si e? Me ushqimin atë e kam dimër verë dhe kur s'kam dietë dhe kur s'kam paragarash, unë gjithmonë rrinë në dietë. Nuk kam qejf të ikë. Ti sakrifikohesh, po themi, vetë sakrifikohesh në lidhje me ushqimin? Shumë, për shembull ëmbëlsira. Çfarë të ndonë më tepër për shembull? Ëmbëlsirat. Ëmbëlsirat janë ato që të ndojnë. Çeçerna, pica. Nuk e di nga regjia nëse na ofron ndonjë ëmbëlsir këtu për shembull ndonjë 3D-çe. Sa për ta të nduar Elvisin, në fakt. Megjithatë, Elvis, kjo dieta duhet të vazhdoj gjatë gjithë kohës, domethënë, ëh. Jo, gjithë vitit, po them. Jo, kur jam për shembull off diet, kur jam në sezon. Jo sezon. Dhe kur është ky jashtë sezoni? Ja tani për shembull, deri në gusht. Ka një muaj që jemi. A do të thonë një mund të konsumoni shumë gjëra tani, sidomos karbohidrate, po marrim që të marrim. Pa rrezikoni duke shtuar ca kilogram që janë të vështira për të heshur pastaj. Po, kjo është synimi. Kjo është pikërisht. Kan muskujt kanë memorie, po në momentin që ne marrim për shembull 20 kg për gjatë 6 muajve, 9 muaj, për një muaj e gjys i heqim fill. Pra është e lehtë, nuk çon nga një proces i vështirë gjithsesi. Sa i frekuentoni kafenet e qytetit? Qytetit pjesën artistike, qytetit teatrin, kinemat. Po teatrin po. Kinemat, një kinemat ka Shkodra po. Teatrin po. Kinemat jo, por dhe kafenet jo. Më shumë jemi dalim nga Tirana fundjavë ose ditë kur kemi. Andaj jeta bukur, ë? Më bukur. Po femrat më të bukura kush i ka? Shkodra apo Tirana? I ka Shkodra, por momentalisht janë në Tiranë. Domethënë gjendet në Tiranë. Okej, mirë. Ne do të kemi 20 pyetje, po duke qenë se kemi dy personazhe, do të kemi 40 pyetje. 20 i kemi për Alfredi dhe 20 për Elvisin. Unë mendoj që sigurisht pas siglës ta nisim me Elvisin, me trajnerin, apo jo, dhe më pas do të jemi me Alfredin për 20 pyetje. Kështu që është momenti i siglës pikërisht 20 pyetje që vjen tani. Atëherë, bëjmë një ndryshim shumë të vogël. Duke qenë se kameramani po më kujton që është shumë e vërtet që Alfredi do duhet të bëjë ca gjëra teknike për të qenë në paraqitjen e duhur dhe në formën e duhur fizike këtu për para nesh. Kështu që do ta nisim me Alfredin me 20 pyetje. Elvisi nuk i ngelet atë për pak kohë sa do të përgjigjet Alfredi, duke qenë se ai ka një tjetër mision pas 20 pyetjeve. Alfredi, ke marrë para borxh dikujt? Jo. Asnjëherë. Çfarë hëngre sot për drek? Oriz. Oriz, po çfarë? Pilaf? Risotto. Risotto, okay. Sa franca ke në Facebook? Rreth 1800, duket. Më shumë ke marrë ftesa apo ke dërguar? Kam marrë. A di ta këndosh këngën çka ka zogu të shkurt e Fezës? Është një këngë. Jo. Lirike. Nuk ka si kam qef të këngë përvore atë shumë. A, okej, okay, mendova se nuk i ke qef këngët për zoqët, se ka disa në fakt. Të shikon më shumë në ëndër? Vetën duke ecë progres. Je egoist? Pak. Vesi me i ke që ke? Cili është? Vesi me i ke? Shishat. Shishat, po, të trajneri. E dike. Cila është fantazia seksuale që nuk e ke realizuar, po themi, asnjëherë? Kiko, matë. Mund të kalojmë si pyetje. Oke, okay, kalojmë mirë. Është sigurisht e drejta e doftuar i tim të më thotë pas, kështu që edhe e kalojmë. Megjithëse s'ka ndonjë gjë këtu për të mos u përgjigjur. Të gjithë kemi fantazi seksuale dhe jo të gjithë mund t'i kemi realizuar fantazitë tona seksuale, kështu që është diçka më se normale. Moshën e ke 19, kështu që okay, jam në rregull me pyetjen. Momenti më i bukur i vitit 2018.
momenti kur dolën me kampion. Okej, ka qenë këtë vit. A do të pranojë të luajë në një film porno sepse kanë përshë sportistë janë të parë që luajnë për këtë pjesë? Pse jo? Okej. Ato kanë zhgënjur shokët ndonjëherë? Ka raste që po. Dhe si reagon ti? Largohem. Cila pjesë të pëlqen tek një femër? Cila pjesë e trupit, e paraqitjes së saj fizike? Gjoksi. Tek gjoksi të shkojnë sy të parë. Okej. Më shumë të kanë lënë apo i ke lënë? Po varet. Nga se në kushtet atmosferike, këtu s'ka varet. Edhe më kanë lënë dhe i kam lënë. Përsërisht na pe një përgjigje, po gjithsesi, çfarë profesioni dëshiron të ketë fëmia yt? Fëmia im, se kisha mendu një herë. Pa mendoje tani? Mund ta bëj jurist si vetin. Jurist? Jo sportist? Po, me sportin s'ka gjatë keqë më marë. Nuk do t'ishtë të keqë të dyja. Qëfar nuk të pëlqen të këvetja? Shumë nga pamja jashtë. Po, po edhe nga karakteri, po edhe nga paraqitja fizike. Diçka? Nga karakteri... E ke menduar ndonjë herë këtë pjesë? Jo, si ishë më ndonjë herë. Të gjitha gjëra të pëlqejnë? Apo mund të kesh shumë gjëra që të pëlqejnë dhe e ke të vështirë të zgjedhësh? Cila është e para apo e dyta? E para. Të gjitha gjëra të pëlqejnë? Okej, okay, këtë qënë ka i pa pare, të visë qënë ka egoist i pa pare. Si është moti tani? Jashtë? Se unë kam një orë këtu brënda dhe nuk di gjë që farë bëhet jashtë. Nërse ka fillu shiu. Ta di të marë qadrën, pakten. Më shumë shpenzon apo kurser? Shpenzej. Më e bukur është dita apo nata? Nata. E jeton më shumë natën? Nata. Okej. Qëfar ke më shumë ti se sa Skënderbeu i? Skënderbeu i? Muskuj. Skënderbeu, po. Qëfar ke më shumë? Muskuj. Muskuj kishte të Skënderbeu? Yeah. Jo atë shumë sa të kishte falese atëherë. Po mirë, Skënderbeu kishte shpatë. Edhe ne kemi birat. Birë apo verë? Apo si lejohet sportistëve të konsumojnë? Jo, verë lejohet. Okej, verë. E ku që e bardh? E bardh. E bardh. Me ujë me gaz. Kemi mbërritur të pyetja 20 në fakt, kur e ke humbur virgjërin? Moshën. Moshën, po, sa vjesh ke qënë? 16. Okej. Tani është i lirë Alfredi. Sigurisht do të kemi 20 pyetje të men, pa tjetër edhe me trajnerin, e Elvis Kapia. Dhe ne do t'ja nisim, pikërisht me trajnerin, Elvis Kapia, sa vjeç ke qenë Elvis, kur e ke patur lidhjen e parë me një vajzë? Qenë në klasë parë. Në klasë parë ke patur lidhje me, po, me një vajzë? Po. Ka qenë kështu pa koshiencë, besoj se jo. Nuk... Lidhje fëmishë. Okej. Kënga që ke dëgjuar më shpesh në fëmijërin tënde, sepse sigurisht ne të gjithë kemi këngët që i kemi për zemër gjatë fëmijërisë. Gjatë fëmijërisë. Unë jam shumë fan si operave. Ke dëgjuar opera në fëmijëri? Këngë klasike në përgjithësi? Ashtu dëgjoj gjithkohon. Interesante, në fakt. Mirë. A të ka propozuar ndonjëherë e para një vajzë? Po gjithmonë vajzat kanë propozuar. Nuk e bërë asë një herë propozim, nuk e lodhur për këtë pjesë. Ja. Okej. Okay. I ke thënë të gjitha dhe po, apo? Jo, shumica dhe jo. Shumica dhe jo. Që do të thotë? Vetëm njëra të ka rëmbyer zemër? E, po. Vazhdon të ta rëmbej, apo ka përfunduar? Po, një herë rëmbyer zemër, vazhdon gjithë kohë. Vazhdon, okej. Okay. Pas kujt je i fiksuar më shumë, në përgjithësi? Çfarë ke fiksim? Unë vdes për teknologji për shumë. Nuk ishte parë një vendim kaq të gjatë, në fakt. Kështë e kam dhe një fiksim këtu. Ose gjithë gjërat që kam pasur fiksim i kam konsumuar. Ndo është një objektiv që kemë ndërmën të realizosh të ardhme, që mund të konsiderohet fare mirë një fiksim? Një fiksim? Apo si kemë nduar? Nuk kam pasur, nuk kam fiksim. Okay. Nuk mirë. Sa fëmi dëshiron të kesh në jetë? Që? Këtë e kam fiksim. 5 djenë. 5 djenë? Po, vetëm djenë duha. 5 bodybuilder, apo... Në sportet nërishme, po në sportet dojnë gjithë. Okej. A do të falje një trautin nëse e do fort një person? Jo, nësi i falë trautin. Qovë kjo edhe trautin një shoku të ngusht? Nuk i falë trautin, falë. Nuk do të falje asë një herë. Për qëfar e kemë rëzidur në nënë tënë dhe për herë të fundit?
e kam mërzitur shumë kesh, po për një gjë që pa dashur, një gjë që ajo tani e ka hedhur pas krave. Nuk do ta thuash? Jo, është mesmjesa. Okej. Cili është më seksi, Facebook apo Instagrami në përgjithësi? Unë me Instagram jam pak i familiarizuar, po me Facebookun kam qenë më shumë. Do me thënë, Facebooku është më seksi për ty. Qëfar ditë të gatuash nëse ditë të gatuash? Pushimet e mia gjitha, dietën time. E gatuan vetë? Nuk e gatuaj vetë, po ditë e gatuaj. Në momente që nuk kam dikën të më gatuaj, gëbaj vetë. E gatuan vetë, pasaj. A ke qarë ndonjë herë për një vajzë? Ja. Asnjë herë? Ja, pa nevoj. Okej, nëse merë vesh se shoku ju të fletë keq për ty, si do të reagoje? Indiferencë. Vetëm kaq? Nuk do t'ja plasë një grusht aty? Që se e ka quar vetin dhe aty. A pajtohesh me shprejen o korçare o hiqfare? Kjo është e vlastim. Do me thonë, ti si me ndonë, duke qënë se e ke një eksperiencë sa? Jo, unë jam e Shkodër. Nuk pajtohesh me këtë shpreje. Dere një sa dit mund të rezistosh pa kryer marrëdhënie seksuale? Dere një sa ko? Nuk është me ko, pasi... Po mirë, le t'ja vendosim ne tani një lloj kufiri për bodybuilderat. Deri sa kohë mund të qëndrojnë pa kryer marrëdhënie seksuale? Një kohë të shkurtë. Ç'është? Maksimumi 2 javë. 2 javë, okay. Çfarë bën kur je i mërzitur në përgjithësi? Stërvitje. Stërvitje. Me kë e bëre foton e fundit? Ne, tani më fal. Okay, përpara se të vini në transmetim. Kur e ke ftuar për herë të fundit dikë për dark? Para 3 ditë, 3 natë. Okay. Hera fundi kur je zënë me grushte? 2015. Në 2015. Çfarë ndodhi? Po, debate palestre. Okay. Kush arrin suksesin më shpejt në jetë, një femër apo një mashkull? Po, fare sa i motivuar është, zakonisht femrat janë më të suksesshme, po. Femra arrin më shpejt suksesin se sa një mashkull? Varet se sa të motivuar. Apo ndikon dhe faktorët e tjerë përveç motivimit? Faktorët janë kryesorë. Mirë. Është momenti për të vajtur tek hapësira PikPami, do të na rikthehet edhe Alfredi më njëherë pas siklës PikPami, kështu që Alfredin përgatituni ta shikoni me muskul. Hajde. Mirë, çuni. Jemi me PikPamin e parë tani, duke qënë se Alfredin e kemi të zhveshur, culak do të thonim nga Kosova, ne do të kemi PikPamin e komentuar nga Edvisi. Qa shikojmë këtu? Edvis, një person vetëm me tatu. Sa për zemër i ke tatu? Në përgjithësi bodybuilderat i kanë për zemër tatu apo jo? Shumë të që, ka është një trend që ka hyrë tani, po të shikosh në bilderat e mas 2000-shit janë gjithë me tatu. Ti vetë? Jo. Nuk i ke për zemër. Ja. Ama sportisti? Alfredi i ka për zemër. Ka shumë. Me sa shikojmë dhe do të shikojmë, sigurisht pas pak. Vazhdojmë me PikPamin tjetër nga regjia, di që jemi edhe pak keq me kohën, kërkojmë ndjesë për këtë. Është një lule. Tani, unë dua ta interpretoj në një mënyrë tjetër. I ke dhuruar dikujt lule dhe kur ka qenë hera fundi që lule është gjëja ime para dy netësh. Lule është gjëja ime, unë sa herë dalë dhuroj lule. Dhuron lule. Janë lule naturale apo lule? Naturale. Okej. Okay. Ty vetë dhurojnë lule? Jo. Nuk marr lule. Vetëm dhuron lule. Ndërkohë, ecim në një PikPamin tjetër nga regjia. Risotto. Risotto. Unë vdes për risotto. Dhe ne. Ushqimi më bazë jone është, baziku jone. Të shëndosh, a? Të shëndosh pa ashtu si e hamni vetëm të zjerë ose me perime. Nuk bën gjë. Okej, ecim në një PikPamin tjetër, sepse ne folëm pak për temën e ushqimit. Shumë një person që është duke medituar ndoshta. Të kap shpesh kjo gjendje për shembull, një gjendje mërzitie, le të themi, një gjendje meditimi ndoshta se nuk ka të bëjë vetëm mërzitjen. Po, meditojmë, normalisht meditojmë, mendojmë për gjëra, reflektojmë me ato objektivat tona që kemi, po. A e bën këtë gjë shpesh gjatë ditës po themi darkave, apo darkave kur para së së mendoj për ditën. Okej. Okay. Nuk e di nga regjia kemi edhe një PikPam të fundit apo jo. Është kjo PikPam e fundit. Sa rëndësishme është prania një femre tek jeta e një sportisti, bodybuilderi? Po si në çdo aspekt jetë. Sa ndihmon? Shumë.
se pa pasi kanë përkrahje plot. Po femrat, pa femrat ne s'do ishim asgjë, se femrat janë çelësi i suksesit, që çdo meshkuj bën kanë sukses sot. Janë nga përkrahja e femrave. Ti je beçar. Po beçar. E ke menduar ndoshta martesën në një të ardhme të shpejtë, të largët? Të shpejtë nuk e dihet, po shumë në atë winner jemi. Okej, okay, mirë, është momenti për të parë tani muskujt, muskujt e... Okej, okay, ndërkohë ndryshon pamja tani, është pikërisht Elvisi që do të na tregoj pak a shumë për këto muskujt, si, si ka mundësi që mund të bëhen brenda një kohë të shkurtër, sepse shumë njerëz mund të mendojnë që tani ky sportist ka marrë steroide ose gjëra të tjera. Sa të vërteta janë këto? Jo, nuk kam opinione që ka, nuk kam marrë steroide, është Alfredi në garat marrë kumëtare në erdhe një ftesë për nga një fondacion për një kompeticion në bodybuilding natural. Pasi është një është nër bildere të rallë natural, pasi shumica e bildereve që shkojnë kanë injekcione në steroide. Alfredi për sa kohë ka bërë këtë trup që ka tani? Alfredi në përkujdesin tim ka thuaj se 7 muaj. Për 7 muaj mund të arrihet kjo gjendje? Jo, kështu si Alfredi, jo, po kështu duhet të jetë 100% i vendosur vetëm se trupi. Atëherë, më fal, un kam një pyetje. Pse Alfredi mund të arrijë për 7 muaj dhe dikush tjetër jo? Ku ndryshon kjo punë? Është gjithë te vendosmëria që ka. Ky është ndër sportistat më të disiplinuar që kam parë. E ka objektiva atë. Jo, si ushtrimi është bërë më tepër Alfredi? Me këtë fizik. Të gjitha, vetëm ato që takojnë dy herë një muskul, këmbët që takojnë dy herë në javë. Dhe sigurisht duhet kujdeset edhe për pjesën e ushqimit, kam përshtypjen. Po, absolutisht. Sepse po pjesa stimulantëve nuk është se u lejohet, po themi, personave që duhen të bëjnë një trup suplementet, po, të mirë, po në një kohë të shkurtër. Suplementet, po, nuk është se japin ndonjë rezultat, që është dhe shikosh fryet për sekonda. Nuk japim atë rezultat. Suplementet janë thjesht ndihmëse. Janë të mungon një ushqim me suplementin, as është. Një ushqim me pjesën dosë s'ka mikrofon, po gjithsesi Alfredi ka përdorur stimulant. Stimulant jo, por suplemente po. Që do thotë to suplemente ku konsistojnë dhe çfarë? Në ushqime janë protein. Protein. Që sigurisht ndihmojnë për të përparuar në një kohë të shpejtë ndoshta? Nuk është se ka ndonjë efekt, po ti e shikosh ashtu ndonjë 10%. Në 1% të vogël fare. Pra janë sigurisht kjo pjesa që mund të ndihmojë ndoshta një sportist për të arritur një gjendje më të mirë fizike. Ja, s'ka të bëjë fare. Fare ajo. Është gjithë është e vendosmëria që duhet të ketë. Pasi mund të kesh shumë sportista që konsumojnë më shumë se Alfredi dhe janë në një nivel më të dobët se Alfredi. Djen në përgjithësi, që duan të bëjnë kur kanë takimin e parë me ty për shembull, cilat janë ushtrimet që ti u rekomandon, po në mënyrë të veçantë kërkesat e tyre të para, cilat janë? Për ndërtuar këtë pjesën e fizikut që e ka Alfredi, sigurisht duhet një kohë tani, duhet... nuk bëhen gjërat më një herë, po. Për shembull, për klienta, bëj gjithmonë dieta në konstatim sa buxhet do shpenzojnë. Nëse kanë full buxhet, për shembull si ka Alfredi, i bëjmë një dietë plot. Varet pastaj dhe çfarë kërkesa ka, do të përmirësoj tupin, do të hub peshë, do të rris masën muskulare, do të forcoj imunitetin, ka shumë gjëra. Kurse nëse do të jetë në stadet e Alfredit, duhet një vëmendje 100% në imjen të. Mirë, nëse folëm, tani jemi drejt fundit dhe unë dua ta mbyll edhe me këtë pyetje të fundit. Nëse folëm për Alfredin që arrin këtë gjendje për rreth 7 muaj, edhe për shkak të dhuntisë që i ka dhënë Zoti, po themi, për sa kohë Alfredi mund na rikthehet në një gjendje krejt tjetër normale? Mund ta transformojmë Alfredin edhe një herë prapa ktheu indietro? Në një atë për sa kohë mund ta heqim këto muskuj, domethënë. Është shumë e vështirë të heqësh muskujt, po të ndryshoj për shembull trupin. Të abuzoj me ushqime, me pije, maksimumin e 6 muaj, 7 muaj. 6 muaj edhe një herë kjo gjendje dhe Alfredi është si ne, do më thënë, nuk është se ka dallim. Pra duhet mbajtur vazhdimisht në vëmendje dhe kujdes, po. Për të ushtruar dhe sigurisht, kur do ta ketë paraqitjen e rallës në garë, Alfredi? Tani jemi negociata, po do të jemi shumë shpejt në kompeticion evropian. Dhe aty presim të marrim pro kartën. Elvis, si tash problem Alfredi ty? Trofeun fitore në gara, në përgjithësi. Kryesisht do jem ndonjë drejt darë. Jo, jam klientët e mia me pagesë. Okay, domethënë paguam.
për këtë pjesë, që mirë. Unë duhet ju falenderoj të dyve që u pata në studio, Dimo. Ishit vërtet shumë të mirë në këtë bisedë që ndam së bashku. U njoha diçka më tepër me sportin e bodybuilding, nuk kisha ndonjë informacion të thënë të drejtë, po kam përshtytur nuk isha i vetmi. Shumë prej nesh nuk kanë një informacion mbi bodybuilding, duke qenë se është një sport që në Shkodër e njohim shumë pak, në Shqipëri shumë pak gjithashtu. Është momenti për t'ju ftuar të logoheni nesër, kemi të tjera surpriza edhe për nesër dhe gjatë javës. Dhe sigurisht momenti tani për të bërë një logout. Kaloni bukur.